Për plas krat, ka shte kundri, dal nga dal. Por si shtërë kësi mu në qerdën ku ka dal. Të mëdhenjë të skenës u bën bashk në Korç për të sjell më të madhin e letrave Shqipe. Ndërimet e Naim Frashërit e përkthyer për të parën herë nga Persishtja ju prezantuan publikut korçar në një mbrëmje emocionuese të fjalës dhe shpirtit poetik. Nga vjen vallë, nga vjen vallë o Perëndi. Dashuria për natyrën, njeriu dhe Zotin, ku filozofia harmonizohet me lirizmin e hollë dhe të ndjerë, erdhen përmes dialogut dhe ndërveprimit mes gjashtë aktorëve të përzgjedhur, skena të cilëve ishte pazari i vjetër. Kë kaltër hapësire pa anë, këto drita që kufi e numër s'kanë. Ne të mundohemi më aq sa mundemi, me shpirtin e Naimit, që le ta rikujtojmë sot, me shpirtin e këtyre artistëve të mëdhenj, që bëjnë çështë e mundur për të krijuar emocione dhe për na dhënë shpresë dhe për na dhënë dashuri. Ata që i dhanë shpirt dhe emocion vargjeve të Naimit, përcollën mjeshtërisht më të mirën e eksperiencës dhe talentit të tyre, e gjitha për një qytet dhe publik që e do artin dhe poezin. Funde han, jo, nuk ka kjo hapësira, mbushur është plot me trupa e shkëndira. Unë presto parë jam gjitur me poezinë e Naimit në skenë, dhe gjithmonë ka qenë shoqe e pandarë, krahas roleve në teatr dhe në kinematografi, poezia më ka ndihmuar shumë në radhë të parë njëherë për gjuhën e bukur letrare. Brenda tyre ka dhe dashuri, edhe dashuria bashkë me poezinë janë të dyja pak të shenjta. Vetëm në Korç mund të ndodhin gjëra kaq romantike, sepse vetë Korça është një qytet që është romantik, është pasionant, me serenatat, me poezinë e bukur të dashurisë që ne sjellim sot nëpërmjet gjuhës së Naimit dhe është pikërisht ajo, sjellim gjëra të reja. Tingujt e paqë të violoncellit të Lida Radojës e bën mbrëmjen të paharrueshme në çdo detaj.